Ju më kodë e njësa programin e soto me shprejën e popullit qëfar hedh në det e ke në pjat, apo edhe në kryp. Studimi për ndotjen e ujrave ka treguar për pesh të kontaminuar, reziku për te normave të bashkimit e Europian, si duhet të zgjedhim, qëfar duhet të bërë, qëfar thonë ekspertët dhe studimet më të fundit përse ta konë ndotjes ujrave të lumenjve. Jam me profesor Artan Trebicka, biolog, pedagog në Fakultetin e Shkencave. Profesor, kënaj si që jeni në studio? Shte ime. Lulzim Bamon, inxhinier mjedisi, të na flasë për studimin e tij më të fundit se ta kanë ndotjes së ujrave. Mirëse erdhët, kënaqësi që ju kam këtu. Tea Brame, nutricioniste, mirëse erdhët. Përshëndetje, mirëse u gjeta. Çfarë po ndodh me ujrat? Do të bazohemi fillimisht tek studimi, duke qenë se e marr së fundmi me studimin e ndotjes së ujrave, në ç'nivel jemi? Cilat janë ujrat më të ndotur dhe më pas me profesorin ta zbërthejmë pak se ç'ndodh brenda trupit ton teksa konsumojmë peshq. Ose produkte të tjera, detis e vetëm të peshku, ja. Fokusi i studimit tim ishte lumi ishmit, pase bazeni ishmit që mbledh lumin e Tiranës, Lanës, Zeza, edhe që derdhe gjitha në Adriatik. Fokusi u ndanë në dy grupime, sparin ndotja fizike, që mund të quajmë që ishin kryesisht në Beturina, që u analizun gjithë hotspotet ilegale që ka për rreth bazenit të ishmit, ku u regjistruan mbi 109 hotspotë, njëkohësisht kemi analizuar edhe ndotjen e ujit si biologjike, ashtu edhe nga kemikatet, edhe nga metalet të rënda. Rezultatet nga të dy anët, si rezultatet vizuale, po të shikosh male me mbeturina në brigjet e lumit, janë shumë të dukshme me me sy të lirë që mundesh me i parë edhe sot edhe në çdo moment për gjatë lumit të ishmit. Njëkohësisht rezultatin tjetër që nuk e shikon me sy, por her pas her mund të anuhatësh, me qenë se ndotja është aq e lartë sa që shumë shpesh mund të anuhatësh, edhe ishte rezultati që metalet ndotja biologjike ishte goxha e lartë për te normave të bashkimit evropian, por mbase për ndotje biologjike, profesori mund të flasë diçka më shumë, por unë do të thoja diçka më shumë për sa i përket metaleve të rënda, ku të paktën nga analizat që janë bërë nga laborator të akredituar, ka dalë vetëm në lumin e Lanës, tek pallati me shigjeta, ndotja me metalin e rënd kadmium ka dalë 104 herë mbi normat e bashkimit evropian. Ndërsa pak më poshtë, ndotja nga metali plumb ka dalë mbi 40 herë nga krahasuar me normat e bashkimit evropian. Dhe kjo është një problem shumë serioz, sepse ajo ndotje një pjesë avullon, sepse metalet e rënda një pjesë mund të avullojnë, një pjesë kur ka përmbytje kalojnë në tokën bujqësore që lidhet me ushqimin, base nutricionistja mundet. Po, edhe një pjesë sigurisht ato peshq jetojnë lum, kur sigurisht në kilometrat e para të lumit nuk ekziston peshku sepse është ndotje aq ekstreme, por sigurisht gjatë në grup derdhje. Në grup derdhje ku dhe peshkohet kam. Në grup derdhje po, në grup derdhje gjithë aq ndotje e lartë me metale të rënda kur në fund fare shkon në grup derdhje përveç se shikon vizualisht ndotje masive, shikon edhe njerëz duke peshkuar, sigurisht kjo është tepër shqetësuese sepse automatikisht ato peshq ku jetojnë në ujë ndotur dhe duhet të jenë detyrimisht të ndotur. Edhe kur konsumohen, sigurisht rreziku për shëndetin është tepër i lartë. Profesor, panoramën e shpjegoi Lulzimi, se ç'ndodh dhe të thash niveli ndotjes. Tashi ishmi është lumi më i ndotur i Shqipërisë, sepse derdhet Lana, dhe Lana mbledh gjithë ndotjet e Tiranës. Fatkeqësisht Lana është edhe njëkohësisht një kanal, ujra Zeza. Dhe kjo është një fatkeqësi se jemi edhe në fushat, gjë e parë që duhet bëjnë duhet ndajnë ujrat e Zeza nga ujët e bardha në Tiranë. Dhe pastaj ujrat e Zeza trajtohen. Sepse si tha dhe kolegu, se do shihemi koleg pavarësisht se unë jam profesor, po ai është koleg sepse ka mbaruar shkollën e lartë të gjitha doktoraturën. Kemi një ndotje jashtëzakonisht madhe biologjike me baktere që mund të jenë baktere infektive për njeriu. Shumë të rrezikshme, stafilokokë, tjera me radhë, të gjitha që mund të hapë rapin epidemi. Por, edhe ndotje kimike. Ndotje kimike vjen jo vetëm nga metalet e rënda, po vjen nga gjithë larsit e ndryshme që ne përdorim në shpi, lajmë, bëjmë, pra të gjitha derdhe në ujrat e Zeza. Po kështu, jo vetëm në Tiranë, po unë bredh gjithë Shqipërinë, edhe në çdo skaj të Shqipërisë të shofësh, në fshatat më të thella, të gjithë mbeturinat i hedhin të gjithë në përrenjë. Bien shira gjithë prejnë të marrin me vete, edhe të gjitha akumulohen, gjitha shkojnë në detë. Se nuk bëhet fjalë vetëm për peshkun e lumit. Po, sigurisht që ujrat dhe në detë, dhe aty detë, është peshku i detit që është edhe burimi kryesor i peshkut. Dhe i gjithë kjo ndotje shkon në detë. Dhe fatkeqësisht në atë që quhet piramida ushqimore, ne zakonisht ham peshqit
mishngrënës. Mm-hmm. Ndryshe nga përse përket kafshëve toksore që nuk kanë mishngrënësit, atë gjithë peshqit më mirë ata janë mishngrënës. Dhe gjithë mishngrënësit janë peshqit të vegjël, dhe ata duke ngrënë një sasi shumë të madhe akumulojnë shumë dotje. Shumë mbetje ndotje plastika. Ndotja e metaleve të rënda, që metalet e rënda vetëm akumulohen në organizëm, nuk mundet që ti nxjerrim dot. Pra, po kështu edhe ndotje të tjera kimike, pra pesticide e tjera që gjithë që vijnë nga tokat bujësore, të cilat shplahen nga ujrat e shirave të tjera, shkojnë gjitha në lumej dhe pastaj në detë, të gjitha akumulohen dhe i marrim ne. Dhe janë jashtëzakonisht të dëmshme, edhe tek ne, nëse ato akumulohen dhe mund të ketë pasojë nga më të rëndat. Cilat janë pasojat? Pra, cilat janë, le të themi, mund të themi simptoma? Ato janë organet kryesisht. Kemi në organet shohin kryesisht janë veshkat, mëçia dhe sistemi nervor. Dhe mund të shohin deri në kancer. Përveç se dëmtime që mund të jenë për shembull të kesh, më fal, përfir të vjedhësh, të kesh lodhje, lodhje mendore, dhimbje koke, gjitha këto janë po themi pasoja të lehta, por mund të ketë dhe pasoja më të rënda, sidomos tek fëmijët. Sepse fëmijët janë edhe në një proces rritje dhe si pasojë dëmi që shkaktohet te fëmijët, është shumë më i madh se sa dëmi që shkaktohet te rriturit. Tani me gjithë këtë vi logjike nga lulëzimi tek profesori, i bie që ne po ngrim një alarm të madh këtu në studio që ju të nderuar shikues që po na ndiqni mos konsumoni peshk, është kaq alarmuese situata, si t'ia bëjmë? Nuk do konsumojmë peshk, duke qenë se nutricionistët e rekomandojnë si një ushqim të shëndetshëm në dietat ushqimore. Faktikisht ne rekomandojmë peshkun sepse siç edhe e përmendëm pak më parë, ka omega 3-in si bazë që është një, le të themi, një burim shumë i mirë i proteinave, por çfarë ndodh në momentin që peshku arrin të konsumojë ose këto mbetje toksike fillon dhe shkatron krejt organizmin e tij të parin dhe më pas kalon tek njeriu, pra tek ne. Shkaktari kryesor i stresit oksidativ në ditët e sotme janë pikërisht toksina dhe kryesisht që vijnë nga nuk i marrë vetëm prej peshkut, por edhe për të gjitha ushqimeve që janë. Por në momentin që vjen nga një burim i cili prek drejt përse drejt i organizmin ton, edhe aq më tepër vjen nga një burim që ne e marrim si benefit, dhe mund të jetë një regjim që ne e konsumojmë 3 ose 4 herë në javë, automatikisht do të jetë në dëmin ton. Pra do të thotë mund të na shkaktoj, siç tha edhe profesori, përveç këtyre efekteve dhimbjes së kokës, fryrjeve, nauzave që ne do të kemi, probleme me metabolizmin, probleme me imunitetin, gjë që do të na bëjë ne të jemi gjithë transparent, edhe shumë të kapshëm le të themi nga çdo virus që do të qarkulloj. Do të sjellë shumë probleme me veshkat që përmendi profesori, por sidomos me sistemin nervor. Sa njerëz kemi parë ne sot që janë është ajo simptoma që unë i them truri turbullt në një herë, që janë të hutuar. Sa njerëz mund kemi të pak kjo vjen për pasoj e një e toksinave, sepse është janë pasoja të toksinave, dhe toksina vjen nga shumë faktor, por në këtë rast ne po përmendim peshkun. Por më përmendim peshkun, se gatrova, më gatrugoja, sepse po mendoj tani sa peshk kemi ngrënë profesor deri në këto moshë që jemi. Si t'ia bëjmë? Sipas jush, çfarë duhet të zgjidhni? Si ta zgjidhni peshkun? Kam peshk rezervuari? Ka një teori që thotë që deti vetë pastrohet, ha? Sigurisht se jo e gjithë ndotja që vjen, shkon e gjitha detyrimisht tek peshqit. Sigurisht edhe në det, ajo dhe ohollohet në farë mënyre, sepse lumi është shumë i përqendruar, kur shkon në det, përhapet. Pra ma kese do duash të shkatar që peshkojnë në lumë. Nuk është e ndotja e detit me ndotja e lumit, lumi ka shumë tepër ndotja se deti, kjo është e kuptushme. Dhe në det, me fjalë, nuk janë vetëm peshqit, ka lloj-lloj mikroorganizmash, të cilat një pjesë të substancave dhe i shpërbëjnë. Pastaj metalet e rënda kanë dhe një veti që kryojnë kripra zakonisht të patrëshme, kështu që edhe funderojnë në fundin e detit, kështu që situata duhet parë më komplekse dhe jo gjithmonë shumë tragjike, se nuk është vetëm lumi që ndot, ne kemi metale të rënda dhe në ajër. Ka gjithë djegjet e materiale fosile që bëjnë e tjera, dalin dhe në ajër, kështu që ndotja është shumë komplekse se sa e ujit. Por, ajo që duhet patur kujdes është që ne, si shoqëri, të bëjmë gjithë barierat e mundshme që të eliminojmë maksimum ndotjen, që faktikisht në Shqipëri nuk ndot. Pra, që nga kujdesi duhet kemi në përdorimin e substancave të ndryshme, dhe që nga barierat filtruese, për të mos shkuar ose për shkuar në minimumin e mundshëm sasi e këtyre ndotjeve në det. Se janë sa gjëra që edhe si shmangim dot, për shkakun një nga metalet e rënda që dëmton në shkromin. Po Shqipëria është e pasur me krom. E ka vetë toka, si ta bëjmë? Pra, shirat që bien ku dëgjon nga bulqizat e tjera, marrin ujrat dhe i çojnë në lumenj. Pra, janë ca
gjëra që ne nuk i shpangim dot, se janë dhe natyrore, ne ato që mund të bëjmë është që atë që ne mund të bëjmë, pra, që varet vetëm nga ne, ta eliminojmë maksimum. Të mos e ndotim mjetin, plastika, mos hedhim plastikat, mos hedhim mbetje, por është një rreth vicios. Pra, ne do hedhim, por ne duhet që të kemi një infrastrukturë, pra, ti mbledhim. Mos lëm që të shkojnë det. Të kemi një infrastrukturë, ku jemi me infrastrukturën e si vend? Nëse do t'i referohemi disa shifra të ekspertëve, më lejoni t'ju tregoj se në vendin ton, Shqipëria, pra, ka 20.000 ton mbetje të rrezikshme që krijohen çdo vit, 20.000 ton, prej të cilave 400 ton janë mbetje kimikatesh, 14.000 ton janë mbetje nga pajisjet elektrike dhe elektronike, 2.000 ton mbetje nga kafshët, 2.400 nga vajrat e përdorur, 480 ton bateri akumulator, 600 ton mbetje spitalore. Të gjitha këto sigurisht kanë atë sistemin e tyre të grumbullimit, apo jo, si ku jemi ne pse i takon infrastrukturës krahasuar me vendet e tjera dhe që ju në studimin tuaj keni ngritur si problem. Po ta krahasojmë vetë Shqipërinë me 10 vite më parë jemi shumë mirë. Por po ta krahasojmë me vendet e tjera apo aty ku duhet jemi, jemi shumë keq. Por mendi flasim për totalin e përgjithshëm të menaxhimit të mbeturinave në Shqipëri, minimumi 10% e mbeturinave në territor vendi, nivel vendi mbetet e pagrumbulluar. E po ta shikosh me shifra totale, flasim për shumë ton mbeturina që vazhdimisht hidhen nëpër lumin apo natyrë. Në rastin e lumit të Ishmit llogaritet mbi 500.000 kg plastik në vit hidhen në Ishëm. 500.000 kg. Edhe kjo siç e tha profesori e përcakton lumin e Ishmit si lumin më i ndotur në Shqipëri, por njëkohësisht është edhe lumi më i ndotur në Evropë sepse ka organizata evropiane që e kanë përcaktuar për ngasësia e plastikës apo mbeturinave urbane që hidhen në Ishëm, është lumi më i ndotur i Evropës. E gjithë kjo mbeturina siç e përmend pak ligji i natyrës është shumë i kuptueshëm, shumë i thjeshtë mbase për çdo njeri edhe për fëmijët që çdo gjë që hedh natyrë, qoftë metale të rënda, qoftë plastik, qoftë gjithçka, aty një farë mënyrë mbetet. Rasti i plastikës është shumë interesant sepse plastika kur hidhet në lumë nuk e ka kohën e shpërbërjes aq shpejt, plastika do më shumë kohë më shpërbyr. Në momentin që përfundon det, ajo përfundon mas shumë efektesh nga kripa, nga uji, nga rrezet e diellit, nga goditjet shumta, ajo shndërrohet në mikroplastik. Kështu që në momentin që nuk e shikojmë një plastik të madh në det, nuk është shumë për të lumë, për të guzuar, sepse ajo plastik është hedhur aty dhe është përbërë edhe shkon në mikroplastik, që në fund fare. Nëse kjo futet në organizmin tonë më pas, profesor, çfarë ndodh? Mikroplastik quhet kur grimcët janë më të vogla se 1 milimetër. Po. Dhe kafshët mund të marrin atë. Dhe ne i marrim nga peshku, nga kafshët, nga çdo lloj drejtimi që marrin, edhe nga ajri, sepse mikroplastika është në ajër. Pra se është kaq e vogël saqë ti ke si grimca shumë të vogla në ajër. Dhe në këtë mënyrë ne marrim në organizëm, edhe ne. Por nuk është fjala, kur flasim për ndotje, nuk flasim vetëm për njeriu. Flasim për të gjithë botën e gjatë. Kështu që për peshkun, për kafshët të gjitha. Dhe sigurisht që e dëmton, dhe një nga ndotjet më ndatë sot nuk është nivel makroskopik, po themi, plastika, që sigurisht bën një dëm shumë të madh, sepse kafshët e marrin për ushqim, mbyten, vdesin e tjera me radhë, nga gëlltitja e plastikës, por pikërisht mikroplastika, që ti nuk e kupton që e merr. Dhe ajo të thithet në organizëm dhe të dëmton njësoj si gjithë dëmtues të tjerë. Po edhe në farmaceutik, se tani më kujtua dhe ai vaj peshku që është në një plastik të vogël, që mjekët e rekomandojnë, ose nutricionistët e rekomandojnë në sezonet të caktuara. Ajo është e dëmshme ta konsumojnë, se ne e pim me ujë. Ne edhe ujin e pim në plastik. Kështu që tash e... Po ato e futim në plastikën që pim ujë, thjesht pim ujin. Okej, që ndronë plastik. Ajo nuk është plastik. Ajo është mbështjellje që ti e shpërbën në organizëm. Shpërbëhet, nuk është e dëmshme. Nuk ka lidhje me plastikën normale. Pra, është një mbështjellje që ti në organizëm e shpërbën. Po ka dhe kukra të tjera, jo vetëm vaj peshku, të se mora shemull me qënë se lidha me peshkun, po ka edhe ilaçe, medikamente të tjera që janë në plastik. Po ato janë në plastik, po... Ato shpërbëhen, janë të shpërbëshme të gjitha? Atë gjithë që llogaritet hyn në organizëm si ilaç, llogaritet që ti e shpërbën. Sepse ata që kanë kruar ilaçin nuk mund të fusin plastik këtu në organizëm. Pjesa tjetër e plastikës që kanë mbështjellë dhe ti e hedh, ajo është që dëmton. Qartë. Në këto kushte që të mos i trëmbim shikuesit, duhet të zgjedhim çfarë lloj peshqish për t'i konsumuar, cilët janë ata më pak të ngarkuar me mërkur ndoshta, për fëmijët gjithashtu, dhe profesor, të pyeta edhe pak më herët, a duhet të zgjidhim peshkun e rezervuarit, duke qenë se shumica prej familjeve tona themi që nga rezervuari nuk po e marrin, po marrim të detit. Këtë zgjidhim. Ai rezervati, do të thotë varet si ushqehet, se nuk e dim si ushqehet, sepse dhe aty mund të ketë ushqime të cilat janë të ndotura,
sepse edhe ushqimet që përgatiten duhet të jenë me certifikat që nuk ndosin e tjera. Nga kjo pikpamje, nuk është se ne nuk mund ta hanë peshk rezervati. Sepse po të shikojmë në përgjithësi në gjithë botën, nuk po marrim peshku, marrim mishin, mishi i tërë i rezervati është, se kur rriten lopët? A rriten në stall. Pra, në stall çfarë jepet? Pra, të gjithë koncentrate të tjera me radhë. Që ne nuk është se ushqimet e tjera nuk i kemi ushqime rezervati. Në përgjithësi, bujësia intensive e gjitha është rezervat, si për kafshët edhe për bimët, pulat, vezët e tjera. Dhe ne jam për ditë dhe nuk qajemi. Peshku i rezervatit, në momentin që ai ushqim që përdoret për atë është ushqim i kontrolluar dhe nuk ka ndotës, nga kjo pikpamje është i mirë. Po ajo që ndryshon është që peshku i rezervatit ka më shumë dhjam, po ta vini re. Po. Dhe nga ana tjetër, duke qenë se nuk lëviz si peshku i egër, pra ka një masë muskulore më të butë. Pakët. Pra, nga kjo pikpamje, peshku i detit, pra i egër, që quhet, është më i mirë dhe duket më i shishëm. Por, ka këtë rrezik, thashë që mund tjetë më i ndotur, varet, gjithçka. Pra, të zgjedhim midis kalorive, ato të zgjedhim mes ndotjes dhe kontaminimit? Njerëzit zakonisht zgjedhin shijen. Edhe buxhetin. Shija është në det, patjetër. Shija është kripën e detit. Shija, si thush, është, po themi, i kurth. Sepse në fakt, njerë që shkojnë në stomak, nuk ka rëndësi shija. Në fakt, të ndoja të ndaloja dhe tek një, do më thëmë për të mos i alarmuar dhe shikojë, si të ndoja të them këtë gjë, që në qëse ne arrim që të bëjmë një raport, të vendosim për shumë ndotjen e peshve të detit ose të lumenjve, në raport me mënyrat e tjera se si ne i marrim të toksina, për shumë nga ajri, nga veshje që ne kemi, nga rimeli, nga buskuqi, cili është kjo raport, pra është më mirë që ne mos alarmohemi për ta peshit e detit edhe të lumenjve dhe të kemi kujdes me produktet e tjera që konsumojmë gjatë ditës, apo duhet ta eliminojmë tërësisht? Dhe unë përgjithsisht do të zgjidhja, do të them që të kemi më tepër kujdes në konsumin e përditshëm të shumë produkteve, që mund të jenë bimët ose fruta, do të them jeshillëqet, mishi dhe gjërat e tjera, sesa të eliminoja peshkun nga regjimi im ushqimor. Sa shpesh duhet ta konsumojmë peshkun? Peshku është mirë të konsumohet 1 deri në 2 herë në javë. Dhe kryesisht unë do të specifikoja që të ishte salmoni, sepse edhe nga studimet e fundit ai rezulton që të jetë peshku më i shëndetshëm për natyrën njerëzore, ka një përmbajtje shumë të lartë omega-3-shit, ka një përmbajtje sigurisht ne që sa vjen këtu në vendin tonë, më korrigjoa profesor, ai salmoni është i duhuri. Është një hile vogël që ne është një hile vogël që ne nutricionistët për shembull arrim ta kuptojmë, le të themi salmonin nëse është vërtet i freskët. Salmoni ka disa, domethënë tek mishi i salmonit ne dallojmë përveç ngjyrës që ka portokalli, disa vija të bardha. Ndonjëherë këto vija të bardha janë shumë të zbehta. Në momentin që salmonin e kemi me këto vija të zbehta, nuk e kemi salmon të freskët, nuk e kemi të pastër. Domethënë të shëndetshëm freskët, gjithmonë vjen i ngrirë, se nuk është... Do me thënë është më i konsumuar, se mi ka ruajtë pak më tepër vlera të shqyese të dhe. Profesor, ju si biolog, qëfar peshku konsumoni në shtëpi? Pa, unë e fjallë, se jeni miraklinë. Zagonisht peshku në konsumoj kur dalë jashtë shtëpia, jo në shtëpi, më thënë vërtetën. Pra e hani në restorant, nuk e gatuan i vetë? Rallë në shtëpi, më tepër në restorant, në fund javë, kur dalim e tjera. Çfarë peshku? Unë më pëlqen më shumë të them vërtetën të ha peshk në zonën e Divjakës. Sepse edhe është peshk i egër, edhe është i shishëm, s'ka më rëvon, edhe është i freskët. Sepse shpeshherë thonë që peshku është i freskët, po tashti tregtia ka rëndësi të shesi. Kështu që edhe të ndënjurin ta shet për të freskët, nuk e siguri. Kurse në këtë zonë peshku merret direkt nga deti. Me fjalë nga Karavastaja, që janë shumë e pasur në peshk, edhe hahet me vërtet mirë në këtë vështrimin tim. Mbas edhe në vende tjera, por duhet parë dhe raporti çmim, cilësi, sepse në vende tjera mund të ashtë dhe peshk të mirë, por zakonisht janë dhe shumë të shtrenjë. Kurse në zonën e Divjakës dhe nuk është shtrenjë. Gjemi këtë zakonisht në qërët e peshk, kjo mos e vrek, zakonisht levrek, zakonisht, por në këtë vështrimin tim, po, sa i varet. Për fëmijët, kë peshk të rekomendoni? Gjithmonë salmoni, duke filluar që në momentin e parë që ne i japim fëmijëve tonë. Profesori nuk është dakord, sa herë që përmend salmonin te. Kosa ime e pëlqen salmonin, po, me fjalë,
nuk është se... Po pse reaguat që jo salmon? Pse? Jo, në një fjalë, nuk është se duhet ta vetëm një lloj peshku. Jo, jo, dakor. Absolutisht jo, por ne po flisnim për fëmijët, në hapat e para të konsumit, është mirë që të jepë salmonin, si thash, përveç benefiteve ushqimore që ka, është një nga peshqit të cilët për shembull edhe tek pjesa e alergjisë nuk na rrezikon ashtu. Pastaj në mërkurit, cili peshk nuk rekomandohet për fëmijët, flas. Në këtë rast prapë me salmoni që profesori do më shaj, për arsyen se salmoni për shkak të sasisë ulës të mërkurit, rekomandohet që të konsumohet edhe tek zonja që janë 7 zan dhe tek fëmijët tash në hapat e parë të zhvillimit të tyre në formën e supës në këtë rast. Vetëm duhet kemi shumë kujdes me mënyrën e gatimit sepse ne gabojmë shpeshherë kur gatuajmë një peshk. Salmoni nuk ka nevojë që të shkatrohet duke shtuar një sasi shumë të lartë vaji të ullirit. Ai e ka vetë yndyrë, mjafton thjesht ta vendosim në furrë me pak limon dhe ose perime që ne zgjedhim dhe kaq sepse ai e lëshon vetë yndyrën e tij. Ne si mesetarë që jemi, kemi atë tendencën të shtojmë gjalp, vaj, ne i shkatrojmë vetë edhe këto ushqime që kam pak më tepër vlera ushqyese, nuk dim t'i gatuajmë mirë. E fundit, Lulzim, ti vjen nga Prishtina, po të shohësh brigjeve të lumit, profesor, më duke qenë se the që ka përshtitur në për Shqipëri, shef qytetarë të thjeshtë të cilët kanë pasion peshkimi dhe peshkojnë aty në lum. E përdorin për le themi konsumin familjar, në cilët lumejnë absolutisht nuk duhet peshkohet. Sepse janë shumë të ndotur edhe përveç, sigurisht tham ishmin, po që ku nuk duhet të peshkohet absolutisht, për të rekomanduar. Po, ajo që duhet këshilloja është të gjithë peshkatarët zakonisht të zonës edhe e din paka shumë aktivitetin e zonës. Edhe duke ditur sa më shumë aktivitet ketë në ato zonë, si që është rasti kryeqytetit, ku gjithë Tirana, si që tha profesori dhe ujrat e zeza, apo metalet, shumë industri ka sa qytetet tjera, sigurisht derdhja e lumit ishmit është më skandalozi dhe më e pa imaginushmja që duhet me shkuar në peshkim. Gjithashtu, si që u përmend më parë, të gjithë lumet grumbullojnë beturina, të gjithë lumet grumbullojnë gjithë ndrysit për qak, me qenëse në Shqipëri nuk e kemi sistemin aq pëthuj sa spakt mirë të organizuar, kështu që gjithë grykderit e lumenjive, ku do të jemi të paktën Shqipëri, Kosova, apo vendet e pashvilluara, ose në zhvillime si, po janë shumë të rrezikshme për shkuar për peshkim, edhe në momentin që shkon në fillimin e lumit, apo disa lumenj që duket që janë shumë pasur, që nuk ka aktivitete njerëzore për gjatë tyre lumeve, sigurisht mundesh me peshku. Edhe si që përmend, edhe ku peshkojmë në det, si që përmend për disa lloje ndryshme peshku, ajo që do thoja është, duhet ta dim paka shumë origjinën se nga vjen ky peshk, sepse peshku mund të jetë një cilësi ose një model peshku shumë i sugjeruar, por në momentin që vjen nga një burim, ku është rritur me ujra të ndotur dhe nuk kemi asnjë lloj sigurie apo garancie, sigurisht nuk mundim të flasim për llojin e peshkut. Prandaj duhet ne si konsumator duhet jemi edhe të ndërgjeshëm të dim se nga ajo që konsumojmë nga vjen. Edhe në çështë se dikush thotë po kam peshkuar në grykderët e X lumi ose në burimet e lumenjeve, sigurisht ne ato peshk nuk duhet ta konsumojmë. Por në momentin që vjen nga mesi i detit apo diku nga shtete më zhvilluara, siç mund të jetë salmoni nga apo nuk e di, nga Norvegjia, Suedia, sigurisht atje niveli i mbrojtjes midisit është shumë i lartë, ato peshk ne mundemi ta besojmë, paktën nga niveli i ndotjes. Në lumenj duhet peshkosh në rrjedhën e sipër me lumenjve. Jo në grykderë. Jo në rrjedhën e poshtme, se në poshtme jo vetëm blihen të gjitha, por zakonisht gjithë qytetet. Për shembull ti mund të peshkosh marrë Erzenin, Erzeni gjithashtu shumë i ndotur. Po të peshkosh lart në Erzen, pra mbi rrugën e Elbasanit që shkon, atëre ndotja aty është shumë e vogël, për të se s'ka ndotja fare. Kurse po të shkosh në rrjedhën e poshtme të Erzenit, ku derdhen të gjithë ujrat e ndotura, atëre sigurisht edhe peshku është i ndotur. E vërtet. Ju falenderoj shumë për këshillat edhe argumentat tuaja. Ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit. Ka publicitet, takohemi me Rezën pas pak sërish.